Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar vendosi të dënojë me 2 vite burg kryebashkiakun e zgjedhur Timarës, Fredi Beleri, i akuzuar për korrupsion aktiv në zgjedhje. Ministri i Jashtëm Igli Asani u pyet gjatë kësaj të mërkure nëse pas vendimit të gjykatës për Belerin, a do të kemi ndryshim të qasjes së Greqisë për integrimin e Shqipërisë. Asani u përgjigj shkurtimisht, duke thënë se Shqipëria do të vazhdojë të respektojë vendimet e gjykatave, të mbështes punën për reformën në drejtësi dhe të kryej detyra për integrimin në Bashkimin Evropian. Shqipëria, Qeveria e Republikës Shqipërisë do të vazhdojë të respektojë maksimalisht vendimet e gjykatave, do të vazhdojë të mbështes punën për reformën në drejtësi dhe do të vazhdojë të kryej të gjitha detyrat që ne kemi për rrugën drejt ndarësimit tonë në Bashkimin Evropian. Çdo gjë tjetër është koment i panevojshëm. Një ditë më parë, Ministria e Jashtme Greke reagoi përmes një deklarate për dënimin e kryebashkiakut të zgjedhur Timarës, Fredi Beleri, teksa tha se qeveria greke do të monitorojë nga afër çështjen dhe do të presë një gjykim të drejtë dhe objektiv në shkallën e dytë të gjyqësorit. Gjykata kundër krimit të organizuar mori një ditë më parë vendimin për të dënuar me 2 vite burg Belerin, i cili akuzohet për blerje votash, ndërsa bashkëpunëtori i tij, Panderi Kokaveshi, është dënuar me 1 vit e 6 muaj. Por dënimi me burg për të është pezulluar dhe do të qëndroj 3 vite në shërbim prove.